kemi gjithmonë nevojë të marrim këshilla që lidhen me shëndetin dhe kësaj herë jemi në lidhje me shëndetin oral, me dhëmbët tanë, të cilët duhet jenë gjithmonë të kuruar, por flasim edhe një mërqënje cila ndjehet edhe në raport me të tjerët. Ndoshta tingëllon kështu si e zakonshme, por është shumë e nevojshme të flasim pak për erën e keqe të gojës, do të thoja unë. Duket kështu, çfarë mund të bëjmë në këtë rast, çfarë këshillimi? Po, ka teknika, ka edhe një kujdes specifik i cili mund të na vlej shumë. Ersida Çali është me mua në studio, mirë se erdhe Ersida. Mirë se u gjeta. Faleminderit që të kam këtu. Besoj e rëndësishme është edhe për publikun të marrë një këshill profesionale për këtë aspekt që na shqetëson besoj shumë. Kënaqësia është e imja që jam këtu sot, në këtë studio të re që dua t'ju komplimentoj në radhë. Faleminderit, po. Së dyti ju përmendët që kemi një mikesh dhe unë për mua je mike e zemrës dhe më shën se kam rastin sot të uroj për ardhjen në jetë të djalit të dytë, Amos. Faleminderit. Dhe nuk bëhem me kash, kam një surprizë simbolike. Që desha ta bëj live. Diçka nga Denisa, autorja e emisionit, e cila më rrëmbeu për një çast për baby. Një surpriz live. Faleminderit shumë. Po, meriton shumë më tepër. Unë doja t'i shfrytëzoja me këshilla në fakt këto minuta, po me sa duket ju gjetët një formë tjetër edhe më të veçantë. Ja, këto janë mikeshat e veçanta dhe unë jo rastësisht e them në pjesën më të madhe të rasteve. Studiot televizive kanë bërë që të kem mikesha pa fund, por mersit edhe njëtën e përditshme me mikesha shumë të mirë. Është faleminderit. Minimumi asaj misie që ne kemi bërë. Kaq të bukur dhe të veçantë. Edhe kjo arrushë e bukur do t'jetë një kujtim shumë gjatë. Faleminderit shumë, Ersi. Në fakt do t'jenë kujtime të bukura për mua, të cilat do të mbajnë emrin tënd. Misha tonë dua të kaloj tek tema, se dua ardhjen tënde të mos e shfrytëzoj vetëm për të marrë unë kënaqësi, por dua ta shfrytëzoj edhe për publikun i cili ndoshta me kuriozitetin më të madh, po mundohet të marrë këshillimin prej teje. Apo jo? Ta bëm këtu, mu bëm tre personazhe tani. Përsa i përket era e keqe e gojës, është një temë e cila nuk trajtohet gjërësisht asë në jetën e përditshme dhe është më pak edhe në televizione. Akoma mbetet, mund të themi, një lloj tabuje, për arsye sepse përket një lloj intimiteti dhe njerëzit e kanë pak sa të vështirë t'ia shprehin dikujt i cili vua nga ky fenomen, që është era e pakëndshme e gojës, duke qenë e tillë, mbetet një temë pak e trajtuar. Është një problem mbetet si një kompleks personal i gjithë secilit. Tabu madje as nuk diskutohet midis njëri tjetrit. Dhe më e keqja në këtë mes qëndron në faktin që personi i cili mund të ketë këtë problem, nuk arrin ta kuptojë që e ka një problem të tillë dhe njerëzit kanë tepër të vështirë që t'ia vënë në pa. Vërtet nuk kuptohet? Nuk kuptohet, është pak sa e vështirë për ta kuptuar, megjithatë ka disa teste të vogla që unë dua t'i përmend sot që njerëzit nëpërmjet këtyre testeve të arrin të kuptojnë nëse vuajn ka një problem të tillë apo jo. Dhe qëndron ai kompleksi që ne përmendëm që dikush, domethënë qoftë edhe një person i afërt e ka pak sa të vështirë që t'ia shprehë sepse ndryshe do të merret si ofendim nga pala tjetër. Por me qita të... Kjo shoku jo, më banë erë kjo? Kjo jo. Po e nëzirë këte unë këtë, me që se s'ka lidhje me këtë temë, ja ta lëmë këtu se u duka dhe më bukur dhe më pëlqen shumë. Ja ta shojmë nga kamera, se në regjia më thotë, ta nëzirë pak në kamera, me që se kemi në mesin dëmë. Po, Ersi, letë filloj me atë, besoj jini gati, por mund ta testoni më pas edhe tek familjarët tuaj, të dini si bëhet ky testi për të kuptuar gjëra që kuptojmë tek vetja dhe që realisht mund të komentojnë keq në ditët e sotme. Ka hipoteza të ndryshme që era e keqe gojës presupozohet që mund të vinte nga stomaku, nga organet të ndryshme të organizmit, siç është mëlçia, mushkëria, veshkat e tjerë këto me radhë, por problemi kryesor dhe shkaku kryesor nga se vjen ky problem shëndron pikërisht në kavitetin oral. Dhe organi i cili është përgjigjes për këtë lloj problemi është kryesisht organi i gjuhës. A, gjuha, dhe më të nuk fillon tek dhëmbët çështja. Jo,
Gjithmonë kur themi për mirëmbajtjen e një higjiene të mirë orale, zakonisht përqendrohet fokusi tek pastrimi i mirë i dhëmbëve. Patjetër që kjo është tepër e rëndësishme për mbrojtjen e dhëmbëve, gjithashtu edhe për një higjienë të mirë, por nuk duhet të mjaftohet me kaq. Ndërkohë duhet pastrohen edhe gingivat, por një rëndësi të veçantë duhet dhënë gjuhës, pastrimit të saj. Sot pra tek larja. Po, kupton që larja është shumë e rëndësishme, por jo vetëm e zonës së dhëmbëve, por edhe qendrës edhe gjuhës në këtë rast. Sepse në gjuhë janë të formuar disa papila dhe në rrëzën e tyre gjenden disa mikrobe të cilat quhen ndryshe sulfur hidrogjeni dhe kjo është pikërisht shkaktari i kësaj arome që është kaq e fortë. Pra siç fërkojmë dhëmbët, ta fërkojmë dhe gjuhën me fuqi. Ka fuqi të cilat janë specifike për pastrimin e gjuhës, por njëkohësisht ka edhe metoda akoma dhe më të thjeshta ku një furçë e thjeshtë për pastrimin e dhëmbëve njëkohësisht mund të bëjë edhe pastrimin e gjuhës, sepse duhet kujdesemi nëse shkojmë në një farmaci për të blerë një furçë, të gjejmë një furçë e cila është e posaçme në pjesën e mbrapsme të saj, ka një relief paksa të ashpër e cila ndihmon në pastrimin e gjuhës. Pra mund të jetë multifunksionale në këtë rast apo jo? Në këtë mënyrë neve kemi mundësi që të largojmë atë shtresën mikrobiale e cila shkakton edhe sulfurin e hidrogjenit, pra dhe aromën e pakëndshme. Mund të themi që është janë mikrobet e cilat janë prezente tek të gjithë individët, nuk është sepse që është prezente tek një persona dhe tek një tjetër mungon. Ato janë aty prezente, por kjo varet pastaj nga aroma që ne specifikohet, dikush e ka më të fortë, dikush nuk e ka, kjo varet gjithmonë nga higjena. Prek pothuaj se ky shqetësim është i prekshëm prek popullsinë gati 50% të popullsisë, por pra goxha e prapur. Nuk mund patjetër, shumë e prapur, por nuk mund të mohojmë faktin që të gjithë na ka ndodhur një ditë të jetës tonë të zgjohemi dhe të kemi një aromë ndoshta të pakëndshme. Kjo ndodh për arsye të ndryshme. Një ndër shkaktarët kryesor mund të përmendim që është janë dhe gjëndrat e përshtymës, ose zakonisht ndodh që ne në mëngjes është fenomeni më i shfaqur të zgjohemi me një aromë të pakëndshme. Kjo vjen si pasojë e mungesës së salivës ose ndryshe në gjuhën popullore më të themi të përshtymës, duke qenë se natën jemi në gjumë dhe trupi është në një gjendje relaksuese, në këtë moment dhe përqendrimi i prodhimit të salivës është më i ulët. Duke qenë e tillë, vetë përshtyma arrin të bëjë një vetë pastrim të gojës. Dhe në momentin që krijohet kjo tharje e gojës, ndryshe në termin mjekësor, njihet me emrin kserostomi, krijon mundësin që të shumojnë akoma dhe më tepër këto mikrobe të cilat krijojnë të aromë. Por vetë aromën e pakëndshme të gojës mund të klasifikojmë në tre kategori. Pra duhet bërë dallimi midis njërës dhe tjetërës. Shumë burime nga vjenë. Se ne adresojmë, themi era keq e gojës dhe kaq, shpeshherë adresojmë prishjes ndonjë dhëmbi që ne edhe nuk e kuptojmë, por burimet që kanë nga më të ndryshme. Janë të ndryshme, por baza kryesore nga se vjen është gjithmonë kaviteti oral. Nëse një pacient e teston që mban aromë të pakëndshme ose dikush tjetër ia vën në dukje këtë problem, personi i parë të cili duhet i drejtohet mbetet mjeku stomatolog. Nëse mjeku stomatolog vlerëson gjendjen që dhëmbët janë të shëndetshëm, pastrimi bëhet në mënyrën e duhur, atëherë kalon në një profil tjetër dhe në këtë rast mund të vijë nga stomaku, nga veshkat, domethënë do të di adresohet një mjeku tjetër. E qartë. Por fillimisht duhet të shkojmë tek stomatologu. Megjithatë, nuk mund të shmanget, ndoshta ne thamë ato rastet kur nuk në shkon mëndje se nga mund tjetë burimi, që një dhëmb i prishur mund tjetë shkaktar. Një dhëmb i prishur është shkaktar për arsye sepse aty dekompozohen mbetje ushqimore të cilat është e vështirë të bëhet pastrimi në mënyrën e duhur, dhe në këtë mënyrë, duke qenë se dekompozohen mbetjet ushqimore, japin ata aromën e pakëndshme, duke u kombinuar gjithashtu përsëri bëhen burim që të shumohet ky mikrobi i cili ka këtë aromë karakteristike dhe duhet të përmendur fakti që është një aromë tepër e pakëndshme, është krahasohet me erën e prishur të një veze. Megjithëse aq e pa durueshme për sidomos për bashkëbiseduesin. Një testim tjetër që ne mund t'i bëjmë vetes është në momentin që jemi duke bashkëbiseduar me dikë në një afërsi
në një distancë të afërt dhe në këtë moment shohim që bashkëbiseduesi mund të bëjë një lëvizje shmangje të kokës së tij dhe kjo tregon që diçka nuk po funksionon mirë ose kur do të jemi të vëmendshëm në atë aspekt. Po të servir një çimçakiz ose një karamele diçka, kjo do tregon që nuk po ndihet komod. Kjo është prapë një mënyrë testimi. Një mënyrë tjetër testimi mbetet vetë në kushte shtëpiake mund të bëjmë një test të tillë që është tepër i thjeshtë me anë të një garze. Mund të prekim gjuhën tonë, të fshijmë gjuhën dhe aty të bëjmë një nuhatje e cila do të na tregojë. Është një testim që mund t'ja bëjmë vetes. Pra gjuha që nga një fajtore. Shumë fajtore mbetet. Pra themi gjuha çfarë nuk bën në jetën tonë ka një ndikim të madh për fjalët që nxjerr nga goja, po në këtë rast pas ka ndikim edhe në erën që del nga goja. Shumë e çuditshme, por shumë i rëndësishëm ky informacion dhe jo rastësisht e zgjodhëm Ersidën për ta diskutuar në studion tonë në mënyrë që përsa kohë kemi në dorë, pse të mos e largojmë diçka të tillë dhe si mund të largohet? Pra, duke nisur nga larja që e përmendëm apo jo? Ky është procesi më normal. Ne duam të bëjmë atë klasifikimin. Pa. Kemi aromë fiziologjike, e cila ka të bëjë është momentale, pa. Mund të ndodhë para vaktit të ngrënjes kur stomaku është i pa ushqyer ose ndërsa një aromë tjetër mund ta ndijmë në momentin që ne kemi konsumuar ushqime dhe kjo varet nga lloji ushqimit që ne kemi konsumuar. Pra është një erë e cila është momentale dhe me një gjendje të mirë mund të shmanget. Ndryshime të cilat mund të shkaktojnë këtë aromë, përmendim mishin e kuq, peshkun, djathin, qumshtin, në produktet e tij, të cilat kanë përbërje të tyre proteina dhe këto proteina kur zbërthehen japin këtë aromë, domethënë rrisin prodhimin e sulfurit të hidrogjenit që ishte shkaktari. Është qartë. Kjo mund të zgjidhet vetëm me një higjienë të mirë të gojës ose me duke përtypur një çimçakiz i cili njëkohësisht duhet të bëjmë kujdes shtet pa mentol, sepse mentoli ndikon në tharjen e gojës, duhet të jetë pa sheqer dhe njëkohësisht rrit përqendrimin e salivës. Njëkohësisht ulet edhe nivelin e këtyre shumimit të baktereve. Një klasifikim tjetër është pastaj era patologjike. Kjo është ajo për cilën është një shqetësim goxha i madh, sepse mund të ndodhë që në një moment të saktuar ne mund të përdorim një karamele, një çimçakiz, por kjo nuk do të thotë që neve shmangëm. Është një shmangje momentale e kësaj e këtij problemi që personi ka, por jo kjo do të vazhdojë përsëri. Nesër pas nesër, domethënë vazhdon, është një kohë shumë të gjatë. Dhe për të trajtuar këtë problem, ne patjetër duhet që të gjendet shkaku kryesor. Është qartë. Dhe ka edhe raste të tjera kur pacientët mendojnë, kjo quhet psikologjike, aromë psikologjike, një individ i caktuar mund të mendojë që është i fiksuar, i duket sikur gjatë kohës. Fiksohet zakonisht shumë dhe mendon që ai ka një aromë të tillë nga goja. Këtu duhet ketë një lidhje të ngushtë mes dentistit dhe pacientit. Dentistit duhet t'ia vërë në pashë, nuk e ka këtë problem, në mënyrë që t'i ulë ankthin, sepse çfarë ndodh? Në momentin që një person, marrim rastin e pacientëve të cilët kanë aromë psikologjike. Ndërkohë ata nuk kanë, por ata mendojnë se kanë. Duket sikur e kanë. Në këtë moment rritet stresi tek ta persona. Duke u rritur stresi, tharet goja. Dhe dashi pa dashi ja shkaktojnë vetes pa e pasur, i shkaktojnë një problem të tjerë. Dhe një keqe që ja bëjnë vetes tonë me koshientë në këtë rast. Për ta parandaluar, kanë metoda të ndryshme, nuk mund të themi që është një nuk pavarësisht. Çfarë ndonë në rastet ku për shembull një ditë mund të kemi një aromë pakëndshme, ndjejmë që kemi një aromë pakëndshme, një tjetër duket sikur nuk kemi asë edhe një lloj problemi, është pak më e vështirë për të kuptuar nga zhburimi realisht. Është kjo që përmenda pak më parë, mund të ndodhi që në një mëngjes ne të zgjohemi për arsye zakonisht ndodh tek personat të cilët bëjnë respirator ose frymëmarrje me gojë natën. Pa. Duke qenë të tillë, ata thahet goxha goja dhe në mëngjes ndihet kjo aroma e pakëndshme. Kjo është diçka që kalon. Problemi pra mbetet atje ku është e vazhdueshme gjatë gjithë kohës dhe mund të jenë shkaktar të ndryshëm dhe sëmundje të ndryshme sistemike nga veshkat që përmenda nga mushkëritë pra, gjithë ato me radhë. Stomaku është edhe një burim i rëndësishëm, pra kuptojmë ne. Deri më parë është theksuar gjithë kjo problem është përqendruar tek stomaku, por nga studimet që janë bërë kjo hipotezë është hedhur poshtë edhe baza kryesore mbetet goja dhe kryesisht gjua. Gjua, kini kujdes gjuhën, trajtojni gjuhën. Mund të themi që është dyherë më rëndësishme larja e gjuhës, se sa e dhëmë vetë e pacientët të cilët shfaqin këtë problem. Sa e vullon shkenca, dhe më thënë, e çuditshme, dhe më thënë, aty kush të shkon mëndja,
kuptojnë që aty është problemi më real. Besoj, ndodhë kështu në të gjitha grupë moshka, të këtë gjithë individet? Ndodhë në të gjitha grupë moshka dhe të këtë fëmijet e vegjel, dhe të këtë rriturit, të këtë akoma brezi, dhe më thënë të cilët kanë probleme pastaj edhe me mishat e dhëmbëve. Deri tani është menduar që mishat e dhëmbëve japin aromë të pakëndshme. Ndërkohë, përsëri shkenca ka evoluar dhe ka hedhur poshtë këtë hipotezë. Janë pikërisht këto mikrobe të cilat çojnë në dëmtimin e mishave të dhëmbëve. E kuptoj. Shumë interesant, një informacion shumë interesant në fakt. Po, do të shtoj diçka tjetër. Dhe disa këshilla të thjeshta që doja të thoja për të mbajtur një gojë me më pak aromë, sepse thash janë prezente në çdo lloj individi, por gjithmonë kujdesi bën diferencën. E para, duhet higjiena e mirë orale, pra duke larë dhëmbët, gjuhën, gingivat, të gjitha me radhë. E dyta, duhet të konsumojmë sa më shumë ujë në mënyrë që të kemi një hidratim të mirë të kavitetit oral. Nëse kemi probleme me gjëndrat e përshtymës, duhet i mjekojmë ato. Së treti, duhet të konsumojmë ushqime të cilat kanë përbërje të tyre sasi të mëdha lëngjesh. Duke përmendur këtu mollën, duke përmendur domaten, trangujt, të gjitha këto, duke qenë se janë të pasura me lëngje, bën një vetpastrim edhe fillon prodhimi më i lartë i sasisë së salivës. Pra, siç na bën një për organizmin këto ushqime që ti përmendën, në fakt i vlen të gjithëve, kanë efekt posaçërisht të mirë edhe për gojen apo jo. Këto kuptojmë. Gjithashtu kur përdorim konsumojmë ushqime sepse janë jetike për njeriu, siç është qumështi, i cili nga njëra anë bën mirë për dhëmbët, por duke qenë i pasur në proteina, mund të shkaktojë këtë aromën e pakëndshme. Thjesht me një higjienë ve mund ta eliminojmë. Dhe përbërës të tjerë cilët janë tepër aromatik, qofteve në nuhatje, jo më në konsumim, janë qepa dhe udhra, cilët gjithë e dim që ka një aromë shumë të pakëndshme. Kjo për arsye të përshëndrimit të lartë të sulfurit. Dhe rekomandohet tek personat të cilët kanë probleme, rekomandohet që të konsumohen të zjera në një gjellë ose diçka e tillë që ti ulet ajo. Ose mos e konsumoni më mirë. Ku kanë takime të rëndësishme, do bënin mirë të mos. Ti shmangni sepse në afektin shëndetësor ato janë shumë të mira dhe ndoshta do të tingëllonte absurde të thuhet mos i konsumoni, por është çështje zgjedhjesh. Pra në rastet kur të duhet përballesh me njerëzit për të mos u ndier të kompleksuar dhe për të mos u ndier keq me veten, është mirë ndonjëherë të devijojmë edhe këto ushqimet me vlerë. Ndonjë këshill të fundit për të mos na mbetur me rak se koha fluturon. Këto janë në këshillat pak a shumë. Thjesht duhet konsulta me stomatologun ose për ta evidentuar këtë problem, duhet pyesim një person të cili kemi besim dhe mendojmë që ai do të na thojë të vërtetën. Ti na the një të vërtetë që jam e bindur një pjesë e madhe nuk e dinin, solli një lajm me vete, fakti që më shumë se sa për mishin e dhëmbëve dhe për dhëmbët duhet të kujdesemi të mirëmbajmë të pastër gjuhën tonë, kështu që ju kemi vletur absolutisht. E dashur, të falenderoj shumë. Ishte një surprizë shumë e bukur, por që e ka pasuatën dhe mora edhe këshillat nga ty se mund të mbeteshim duke folur për dhuratat kaq bukura, mas bukurove ditën sot. Faleminderit, ti më ke zbukuruar jetën me mesin tënd. Faleminderit shumë.